questa conclusione fondamentale. Utër hoq për bisedime, për vendimarrje, lidhë me çështjen që i përkiste subjektit e dërsimit Zotit Xhezair Zaganjori. Bëj verifikimin e prezencës, konstatoj prezent komisioneri publik që ka bërë ankimin Zotit Florian Bahusa, konstatoj që subjekti i vlerësimit nuk është prezent, prezent vëzhgusi ndërkombëtar Zotit Theo Jacobs, trupa përsëria asistuar nga sekretarja Elba Arati. Trupi gjykus, në përfundim të bisedimeve për vendimarrje, do të shpallë në vijim vendimin e marrë. Vendim në emër të Republikës. Trupi gjykus i kolegjit të posaçëm të apelimit, i përbërë nga gjyqtarët, Albana Shtura, kryesuese, Rezar Tashut, relatore, Luan Dasi, antar, Sokol Como, antar, Natasha Mulaj, antare, mori në shqyrtim në seancë gjyqësore publike në datën 26/7/2019, ora 11:00, në ambientet e kolegjit të posaçëm të apelimit, në pranit të vëzhguesit ndërkombëtar Zotit Theo Jacobs, me sekretare gjyqësore Elba Arati, çështjen e jurisdikcionit për rivlerësimit, numër 23/2018, datë 19/10/2018, që i përket ankues komisionerit publik Florian Bahusa, objekti shqyrtimi i vendimit numër 26, datë 24/7/2018, të komisionit të pavarur të kualifikimit, që i përket subjektit të rivlerësimit Zotit Xhezair Zaganjori. Baza ligjore në nënën 179b.5 e kushtetutës, nënën c.2, nënën c.2 e aneksit kushtetutës, nënën 63 i ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Trupi gjykus i kolegjit posaçëm të apelimit, pas të shqyrtoi çështjen në tërsi, në seancë publike në praninë e palëve, në përputhje me parashikimet e nënit 65 të ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, në bindje ligjit nr. 84/2016, dëgjoi komisionerin publik, i cili përfundimisht kërkoi ndryshimin e vendimit nr. 26, datë 24/7/2018, të komisionit të pavarur të kualifikimit për subjektin e rivlerësimit Zotin Xhezair Zaganjori dhe shkarkimin e tij nga detyra bazuar në kriterin e pasurisë, dëgjoi subjektin e rivlerësimit i cili kërkoi përfundimisht lënien në fuqi të vendimit objekt shqyrtimi, dëgjoi gjyqtarin relator të çështjes Rezar Tashut, si dhe pasi e bisedoi atë, vërem në mënyrë të mbledhur. Ndaj subjektit të rivlerësimit, Zotit Xhezair Zaganjori, me funksion gjyqtar, kryetar gjykatës lartë, është kryer procesi i rivlerësimit nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, në vijim komisioni, mbështetur në vlerësimin e të tre kritereve, të pasurisë, të figurës dhe aftësive profesionale. Komisioni, me vendimin numër 26, datë 24/7/2018, bazuar në nënin 58.1 gërma A dhe nënin 59.1 të ligjit nr. 84/2016, ka vendosur konfirmimin e detyrë të subjektit të rivlerësimit Zotit Xhezair Zaganjori me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Kundër vendimit nr. 26 datë 24/7/2018 të komisionit, ushtroi ankim komisioneri publik Florian Bahusa, i cili kërkoi shqyrtimin e këtij vendimi nga kolegji i posaçëm i apelimit, në vijim kolegji, mbi bazën e shkaqeve të ankimit dhe në zgatim të nënit 66 të ligjit nr. 84/2016, të vendos ndryshimin e vendimit dhe shkarkimin nga detyra të subjektit rivlerësimit Zotit Xhezair Zaganjori. Trupi gjykus mori në shqyrtim edhe apelin kundërshtues të subjektit të rivlerësimit, paraqitur në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në datën 22/10/2018. Komisioneri publik pretendon se, ndryshe nga sa disponon Komisioni për kriterin e pasurisë,
referuar gjendjes së fakteve dhe provave nuk krijon bindjen se subjekti i riversimit ka arritur të argumentojë burimin e ligjshëm të pasurive dhe të ardhurave të tij me qëllim arritjen e një niveli të besueshëm të vlerësimit të pasurisë siç parashikohet në nenin 59.1 e ligjit 84/2016. Trupi gjykues i kolegjit shqyrtoi çështjen në tërësi dhe mori në shqyrtim provat e paraqitura nga subjekti i riversimit në seancë gjyqësore publike të zhvilluara në datë 25/6/2019 dhe 10/7/2019. Trupi gjykues i kolegjit të posaçëm të apelimit, pasi dëgjoi dhe konkluzionet përfundimtare të palëve, vlerësoi të gjitha shkaqet e ankimit vetëm për kriterin e pasurisë, bazuar në aktet e administruara, në dosjen gjyqësore, në provat e paraqitura nga subjekti i riversimit, si dhe në legjislacionin e zbatueshëm, arriti në konkluzionin civil. Në lidhje me interpretimin e nenit D të aneksit të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, trupi gjykues i kolegjit thekson se tashmë ka një jurisprudencë të konsoliduar dhe të harmonizuar të vetë kolegjit në interpretimin analitik, sistematik dhe literal të dispozitave kushtetuese dhe legjislacionit të posaçëm që normon në rregulla specifike procesin e riversimit kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Trupi gjykues i kolegjit shmon se saktësia dhe mjaftueshmëria e deklarimeve të subjektit të riversimit, si dhe shpjegimi i bindshëm i burimit të ligjshëm të pasurisë në pronësi apo në përdorim të subjektit të riversimit dhe personave të lidhur, janë element përcaktues në plotësimin e kërkesave të normave kushtetuese dhe ligjore për kontrollin dhe vlerësimin e kriterit të pasurisë. Në lidhje me saktësinë e deklarimit dhe burimit të ligjshëm të krijimit të katër pasurive të kaluara me vendodhjen rruga dhe Gjolulit Tiranë, të cilat janë pasuria e kaluara apartament banimi në sipërfaqe 293 metra katror e deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003 në sipërfaqe 200 metra katror dhe 87 metra katror balkon me vlerë 7.400.000 lekë dhe burim krijimit të deklaruar, shitja e apartamentit dhe të ardhurat personale, në deklaratën e pasurisë vetim të vitit 2017, deklaruar në vlerën 5.800.000 lekë, me burim krijimi të deklaruar të ardhurat nga shitja e apartamentit, të ardhurat personale dhe të ardhurat nga qiraja. Pasuria rezulton në bashkëpronësi me bashkëshorten, se cili me 50% pjesë takuese. Pasuria është ndërtuar në vitin 97, kaluar dhe regjistruar në emër të subjektit të riversimit dhe të bashkëshortës me kontratën e shitblerjes të datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Pasuria e paluçme, njësi shërbimi, bibliotekë me sipërfaqe 7 metra katror, pjesë takuese e sipërfaqes totale prej 281 metra katror, në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003 në vlerë 1.800.000 lekë, me burim krijimi dhe deklaruar të ardhurat personale, dhe në deklaratën e pasurisë vetim të vitit 2017, deklaruar në vlerën 1.400.000 lekë, me burim krijimi dhe deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 281 metra katror është ndërtuar në vitin 1999. Falit 97, kaluar dhe regjistruar në emër të subjektit të riversimit, të bashkëshortes së tij dhe të gjashtë bashkëpronarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Pasuria e paluçme, bodrum me sipërfaqe 65 metra katror, pjesë takuese e sipërfaqes totale prej 260 metra katror, sipas kartelës së pasurisë. Në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003 me sipërfaqe 70 metra katror në vlerë 1.500.000 lekë, ku përfshihet edhe zyra, me burim krijimi të deklaruar të ardhura nga qiraja e bibliotekës, dhe në deklaratën e pasurisë vetim të vitit 2017, deklaruar në vlerën 800.000 lekë,
me burim krijimi, deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 206 metra katror, ndërtuar në vitin 1997, kaluar dhe regjistruar në emër subjektit rivlerësimit të bashkëshortes së tij dhe të gjashtë bashkëpronarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500 mijë lekë. Pasuri e paluçshme, zyrë me sipërfaqe 15 metra katror, pjesë statuse e sipërfaqes totale prej 57 metra katror. Në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003, me sipërfaqe 20 metra katror, në vlerë 1.500.000 lekë, ku përfshihet dhe bodrumi, me burim krijimi të deklaruar të ardhurat nga qiraja e bibliotekës, dhe në deklaratën e pasurisë veting të vitit 2017, të deklaruar në vlerën 400.000 lekë, me burim krijimi të deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 57 metra katror është ndërtuar në vitin 1997, kaluar dhe regjistruar në emër të subjektit rivlerësimit, të bashkëshortes së tij dhe të gjashtë bashkëpronarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Trupi gjykuesi i kolegjit vlerëson se referuar deklaratës fillestare të pasurisë të vitit 2003 dhe deklaratës së pasurisë veting të vitit 2017. Subjekti i rivlerësimit është i pasakt në deklarimin e sipërfaqeve, vlerës dhe burimit të krijimit të këtyre pasurive të paluçshme. Subjekti i rivlerësimit nuk arrin të mbulojë me të ardhurat të lishme pasuritë e krijuara të treguara më sipër dhe shpenzimet e kryera deri në vitin 1999, vit në të cilin pretendon se ka shlyer tërësisht ndaj bashkëpronarëve diferencën e mbetur për vlerën e investimit të ndërtimit të godinës. Periodon, subjekti i rivlerësimit ka kryer deklarim të pasaktë dhe të pamjaftueshëm, si dhe ka mungesë të burimeve financiare të lishme për krijimin e këtyre pasurive, siç përcaktohet nga neni 33.5 gërmat A dhe B të ligjit numër 84/2016. Në lidhje me burimin e lishëm të krijimit të pasurisë apartament me sipërfaqe 81 metër katror, me vendodhjen e Durrës, në bashkëpunësi me bashkëshortën, se cili 50% pjesë takuese, pronësi e fituar me kontratën e shitblerjes datë 7/6/2006 me çmimin 32.000 dollarë, me burim krijimi të deklaruar në deklaratën e pasurisë veting të vitit 2017 të ardhurat personale dhe qira, trupi gjykuesi i kolegjit vëren Savion. Në deklaratën periodike vjetore të vitit 2006, subjekti i rivlerësimit ka deklaruar tërheqje dhe mbyllje të llogarisë bankare pranë Bankës Italo-Shqiptare, sot Banka Intesa San Paolo, në muajin maj 2006, shumën prej 1.25 milion lekë. Në përgjigje dhe pyetësorve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, subjekti i rivlerësimit ka deklaruar burime të ndryshme të shumës së paguar dhe se pjesa më e madhe e saj, prej rreth 16.000 dollar paguar nga fillimi i vitit 2006, është tërhequr nga depozita që kishte me bashkëshortë në Bankën Amerikane të Shqipërisë, tani Intesa San Paolo, si dhe tërheqja dhe mbyllja e llogarisë në lekë në shumën 1.25 milion lekë nga Banka Italo-Shqiptare. Në analizë të dokumentacionit administruar dhe provave të paraqitura nga subjekti i rivlerësimit, trupi gjykues i kolegjit vlerëson se subjekti i rivlerësimit është i pasaktë në deklarimin e burimit të krijimit të kësaj pasurie, referuar deklaratave të tij e deklaratës pasurisë veting të vitit 2017. Subjekti i rivlerësimit nuk ka arritur të provojë tërheqjen e shumës prej 16.000 dollar amerikan nga llogaria bankare në vitin 2006, periudhë në të cilën deklaron përdorimin e kësaj shume për blerjen e apartamentit. Përjedhoi, subjekti i rivlerësimit ka kryer deklarim të pasaktë dhe ka mungesë të burimeve financiare të lishme për krijimin e kësaj pasurie,
përcaktuar sipas parashikimeve të ne 35.5 gërma A dhe B të ligjit numër 84/2016. Në lidhje me të ardhurat nga qëraja, pas vitit 2001, të deklaruara si burim i krijimit të pasurisë, apartament me sipërfaqe 81 metër katror, me vendodhje në Durrës, shtimit të gjendjeve të llogarive bankare dhe mbulimit të shpenzimeve ndërvite, trupi gjykues i kolegjit vlerësoi se subjekti i rivlerësimit nuk arriti të vërtetoj dinshëm për mbushjen e detyrimeve tatimore me qëllim konsiderimin e këtyre të ardhurave të lishme. Por edhe trupi gjykues konkludon se subjekti i rivlerësimit ka mungesë të burimeve financiare të lishme të përcaktuara nga neni 33.5 gërma B të ligjit 84/2016 dhe ka kryer deklarimin të pasakt sipas neni 33.5 gërma A e ligjit numër 84/2016. Në lidhje me shpenzimit e shkollimit dhe jetesës së personave të lidhur, fëmijëve, RZ dhe MZ, përkatësisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Gjermani për periudhën 2010-2019. Trupi gjykues i kolegjit vlerëson se subjekti i rivlerësimit nuk ka qenë i sakt në deklarimin e shpenzimeve të kryera dhe ka mungesë të burimeve të lishme për të justifikuar likuiditetet e përdorura për shpenzimet e kryera sipas përcaktimit të neni 33.5 gërma B e ligjit numër 84/2016. Në lidhje me mosmbulimin e me të ardhurat të lishme të shpenzimeve dhe kursimeve vjetore për vitet 2003 deri në 2016, nga analiza financiare e kryer në kolegj, subjekti i rivlerësimit rezulton me pamundësi financiare për të mbuluar me të ardhurat e lishme shpenzimet dhe kursimet. Trupi gjykues i kolegjit lidhur me vitet 2011, 2012, 2014, vëren se nga analiza financiare e kryer në kolegj, subjekti i rivlerësimit kishte mundësi financiare për të mbuluar me të ardhurat e lishme shpenzimet dhe kursimet në vitin 2011, ndërsa për vitet 2012 dhe 2014 nuk arriti të provoj aftësinë financiare për të mbuluar me të ardhurat e lishme shpenzimet dhe kursimet e deklaruara. Por edhe subjekti i rivlerësimit ka mungesë të burimeve financiare të lishme sipas përcaktimit të nenit 33.5 gëma bo e ligjit numër 84/2016. Pran kolegjit janë depozituar disa denoncime ndaj subjektit të rivlerësimit, për të cilat trupi gjykues i kolegjit shmoi se nuk përmbanin fakte apo rrethana, të cilat mund të përdonin provë në këtë proces, gjysor në përputhje me nenin 53.2 e ligjit numër 84/2016. Por edhe këto denoncime nuk ju nënshtruan hetimit gjysor. Në përfundim, trupi gjykues i kolegjit, bazuar në konkluzionet e mësipërme, në mbështetje të nenit D.3 dhe 5 të aneksit të kushtetutës, dhe nenit 61.3 të ligjit numër 84/2016, vlerëson se vendimi numër 26, datë 24/7/2018 i Komisionit Pavarur të Kualifikimit, duhet ndryshuar. Për këtë arsye, trupi gjykues i kolegjit posaçëm të apelimit, mbështetur në faktet e provuara në gjykim dhe në ligjin e zbatueshëm, për çështjen bazuar në nenin 66.1 gërma B e ligjit numër 84/2016, vendosi ndryshimin e vendimit numër 46 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Xhezair Zaganjoli, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Ky vendim është përfundimtar me efekt të menjëhershëm. U shpall sot në Tiranë, më datë 26/7/2019. Këtë gjykim e deklaroj të mbyllur. Faleminderit.